Përshëndetje miq, dhe mirë se vini në kanalin ton. Sot do të kemi një video ku unë do të bëj një review rreth produkteve të firmës Wycon. Wycon është një brand italian i themeluar në 2009 nga Gianfranco Sata, i cili ka qenë një imprenditor, domethënë një supermarket, i cili merrej me shitjet e produkteve të shtrenjta dhe Raffaello Fagano, e cila ishte një njohës e mirë e produkteve. Ideja e tyre ishte që të themelonin një brand me produkte të lira, të cilat të ishin të arritshme nga të gjithë njerëzit. Ka rreth 200 dyqane në Itali dhe gjithashtu ka dyqane të tjera në Greqi, në Francë, gjithashtu dhe në Kosovë, përveç se në Shqipëri. Dhe nuk e di nëse ka ndonjë dyqan në Shqipëri i cili shet produktet e tyre. Shumë njerëz e krahasojnë brandin me një kopje të produkteve të Kikos, ka shumë produkte që janë të ngjashme. Ajo që unë kam vënë është një paletë sysh, e cila është pothuajse kopje e paletës Huda's. Unë do t'ju bëj një review me produktet që unë kam marr. Unë mora me ofertë disa produkte këtë herë, disa produkte i kam pasur nga më përpara. Edhe mendova që të bëj një review pasi pothuajse kam të gjithë produktet që më nevojiten për fytyrën. Make-upin që ju shihni sot, unë e kam bërë me këto produkte. Prandaj, tani unë po ju lë që të shihni të gjithë procesin e make-upit, realizimit të make-upit dhe të dëgjoni ato mendimet që unë kam rreth këtij brendi dhe këtyre produkteve që unë kam marr. Gjithmonë do flas vetëm për produktet që unë kam marr dhe jo për produktet e tjera. Prandaj ndiqni videon. Atëherë, pa humbur kohë, le të fillojmë me make-upin. Fondatina që unë zgjodha ishte kjo, Quick Foundation. Unë mora numrin NC15. Nuk e di nëse kam zgjedhur numrin tim apo jo, pasi ishte pak e vështirë ta zgjidhi online, sepse emrat ishin me numra, edhe unë nuk e kuptoja shumë. Atëherë toni lëngshëm thotë, kjo është edhe shqip, një nga gjërat e mira që ka. Atëherë, fondatinë lëngshme e pasuruar me vitamin E dhe acid hyaluronik, si dhe antioksidant me veti hidratuese, efekt mbulues që mund të përshtatet. Kjo vjen me këtë tubetin. Tani do ta hedh këtu tek dora. Edhe do të filloj ta përhap në lëkurë. Ngjyra është kjo. Më duket se është më e bardhë se ngjyra e lëkurës time. Do të filloj ta përhap në fytyrë me një sfingjer. Ajo që unë do bëj është që do luaj vetëm gjysmën e fytyrës, pra njërën anë, për të parë se sa mbuluese është. Nëse e shihni këto shenjat e mia këtu, mos i vini re. Pasi me doli një dy akne nga periodat, edhe unë nga cmova, sepse nuk më rinduar. Kështu që shenjat ngelen. Atëherë, si që shini edhe ju, ngjyra është pak më e bardhë se ç'duhet për lëkurën time. Shoh që ka një mbulim mesatar, por ta përhapi mirë dhe të shohim. Më pëlqen që fondatinën e lëngshme ta përhap me një furçë dhe më pas e ngjesh me sfingjer që të zhduken ato vijat që mund të ngelin. Atëherë. Shoh që ka një mbulim të lehtë, jo shumë, por këtu dallohen akoma ato që nuk është shumë mbuluese. Ta shohim me pasqyrë. Është shumë pak mbuluese. Ajo që vëre është që dallohen komplet poret e mia. Edhe kjo fondatina dallohet në fytyrë. Ju mbase nuk e shihni nga larg, por unë do ta luaj të gjithë fytyrën. Edhe të shoh përfundimin se si do duket. Të shohim nëse do të mbuloj të gjitha këto shenjat që ne na duken. Kjo nuk ishte një nga fondatinat më të mira që mund të gjeje në Wycon, por ishte ajo që unë mora, sepse i gjeta me ofertë dhe e mora, jo se ishte kjo më e mira. Ka dhe fondatinat të tjera që janë goxha më të kushtueshme. Tani që unë u leva, edhe kjo ngjyra e fondatinës është më e bardhë, besoj e vini re, më duken shumë të errët këto rrafet e syve. Duket që unë kam vendosur fondatinë në fytyrë, sepse nuk bëhet njësh me fytyrën. Pra dallohet, edhe poret dallohen, dallohen goxha. Ju mbase nuk i dalloni dot aq lehtë nga kamera, por
unë që jam duke i parë, dalohen shumë. Mendoj që të kjo zona këtu, të molësat, duhet të vendosë më shumë make-up pasi nuk është shumë bulluese. Është goxha e letë si fondatin. Deri tani kjo fondatina nuk po më pëlqen fare, të shohim deri në fund se si do rri me make-upin. Për momentin nuk është ajo që unë kërkoj tek një fondatin. Për shembull, këto shenjat i shikoni, duken po njësoj si që kisha. Nuk i kam mbuluar fare. Mbasa edhe për çmimin mund të justifikohet, por i e patë një trejtë shmërin gjyrës e lëkurës, por prapë nuk është shumë bulluese. Në fytyrë është shumë e lehtë, ndihet shumë e lehtë, nuk ndihet që ke vënë një krem, një pudër, por nuk më pëlqen fare, sepse është, nuk është as pak mbulluese. Pra, kjo fondatina, unë duhet të them një jo, nuk më pëlqen, nuk më pëlqen as pak. Atëherë, tani, do vazhdojmë në korektorin. Korektori që unë mora ishte ky, Liquid Concealer. Unë e mora me numrin 101 beige. Për korektorin ishte më e lehtë zgjidhje, pasi ngjyrat e korektoreve ishin me emër. Atëherë, ky ishte 7 ml. Çfarë thot për korektorin? Korektor fluid, perfekt për të minimizuar si duhet defektet dhe ngjyrimet e lëkurës. Ta shohim se sa mbulues do jetë. A është vërtet aq mbulues sa thot apo jo? Pra unë e mora ngjyrën beige. Ne të fillojmë ta përhapim. Të përdor pak pasionin sepse kam më të lehtë të shoh. Atëherë, korektori u përhap, por ajo që u re është se nuk bëri asnjë ndryshim në lëkurë. Nuk shoh ndonjë ndryshim në lëkurën time, përveç faktit që lëkura duket po njësoj. Duket pak më e zbardhur normalisht se ngjyra e lëkurës time, por jo ndonjë gjë, kush e di se çfarë. Thjesht ka neutralizuar atë ngjyrën e lëkurës, por do vendos pak tu te kapakët e syve, sepse duken shumë të errët, nga që edhe fondatina, edhe korektori janë shumë të bardhë. Pra, thjesht një trajtësoj ngjyrën e lëkurës, por nuk e krijoj atë efektin që duhet të japi korektori në lëkurë. Atë ndriçim, atë dritën që duhet të krijohet tek zona e syve tani që unë vendosa korektorin. Edhe korektorit unë i them një jo, nuk më pëlqen as pak. Por unë do vendos pak bronzer tek molcat për ta bërë pak fytyrën të duket më mirë, sepse është shumë e bardhë dhe unë nuk mund të rri me këtë ngjyrë në fytyrë sepse duken si e sëmurë. Do vazhdoj me një produkt tjetër, të cilin po ashtu e kam marrë të Wake-on, e mora këtë herë. I'm Perfect Duo quhet ky produkti. Është kajal edhe eyebrow. Produkti është ky. Këtu kemi lapsin. Pjesa sipër. Me ngjyrën e zezë. Dhe tek pjesa poshtë kemi këtë produktin për vetullat. Ky është për biondet, nuk është për brunet. Atëherë ka këtë furçën. E cila ja ta vendos kështu. Pritja heq pak produkt sepse ka shumë produkt. Ta fshim pak këtu. Është në formë furçe, vetëm duke i krehur vetullat mund t'i lyejm, t'i japim një ngjyrim. Tani unë do t'i provoj të dy. Atëherë, çfarë thot për këtë produktin? Duo i përbër nga një lapsi zi kajal, i but dhe me rezultat pa shkëlqim, pra është matë,
dhe me një gjel për vetullat i cili në saj të furqës e saj fantastike 2 anshe i lejon nga një ran krehjen dhe përcaktimin e vetullës. Pra, duke i krehur gjithashtu edhe i thekson. Fillimisht unë po filloj me vetullat, të shohim se sa i mirë është ky produkti. Me anë të furqës, unë tani do filloj të krej vetullat. Do filloj me njërën që të shohim nëse do ketë një ndryshim njëra vetull nga tjetra dhe pastaj do vazhdoj me tjetrën. Thjesht do t'i krej me anë të kësaj furqës. Ky është perfekt për mua ngjyra, pasi edhe unë jam bjonde dhe nuk i mbaj vetullat shumë të errëta. I dha ngjyrë vetullës për mua më leu mirë e mirë. Do përdor një furçë tani për ta përhapur pak më mirë. Pasi unë mora shumë produkt, por ma leu vetullën dhe këtu lartë. Tani unë duhet të fshi vetullën. Do ta krej dhe pak pare këtu poshtë. Me atë. Çfarë mendoj unë deri tani? E mbushi vetullën që të duket më e plotë. Pra thjesht me këtë në të njëjtën kohë edhe i mbush edhe i kreh. Kjo gjë mua më pëlqen tek një produkt për vetullë, por përveç atij faktit që mua më leu edhe pjesën sipër. Mbase ishte shumë produkt tek furça që arriti në këtë rezultat. Por ngjyra më pëlqen. Është ngjyra që unë dua. Edhe këtu u leva pak. U vendos më shumë produkt se ç'duhet. Mbase nga që produkti është i ri, edhe marrim shumë. Nuk e di, ose është shumë i lëngshëm, mbase duhet ishte pak më i trash. Ose, në fillim duhet të bëjmë vetullat, më pas të vazhdoj me kremin pudër. Tani do të vazhdoj me pjesën tjetër. Unë do të bëj një penel, por ky është shumë i trash. Unë nuk e bëj dot penelin me një produkt kaq të trash. Nuk e di tani se si do t'ja bëjmë. Pasi do ta lyej pak dhe do ta përhap me një furçë. Po mendoj që ta bëj pak penelin me lapsin dhe më pas ta sfumoj me anë të një furçe. Sa po e vendosa këtu, direkt filloj të shkruaj. Kur fillova unë në fillim të bëja make-upin, gjithmonë e bëja me një anë të një lapsi, pasi e kisha shumë të vështirë ta bëja penelin. Dhe me anë të një lapsi bëja shumë më lehtë. Por tani që kanë kaluar kaq shumë vite, bëj fjalë kur isha adoleshente, domethënë. Tani që kanë kaluar kaq shumë vite, e kam shumë të vështirë ta bëj penelin me një laps, pasi jam mësuar me një penel me furçë. Do filloj tani ta sfumoj pak. Ngjyra, duke e sfumuar, më duket se po zhduket. Ndërkohë, po vazhdoj me syrin tjetër. Ky shkruan, por i gjithë problemi që ndron që maja është shumë e trash. Kthehemi pasi të mbaroj. Unë sfumova penelin, ka ngelur shumë pak ngjyrë. Pra, gjatë sfumimit ngjyra u fshi. Çfarë do them unë për këtë produktin? Për produktin e vetullave. Më pëlqen që i kreh edhe i mbush vetullat në të njëjtën kohë, por nuk më pëlqen pasi i njollos edhe pjesën tjetër të lëkurës. Mendoj që ajo që duhet të bëjmë nëse marrim një produkt të tillë është që të luajmë vetullat në fillim, pastaj të vazhdojmë me pjesën tjetër të fytyrës. Lapsi.
Atër, ky shkruan, por nuk më pëlqen fakti që është i trash. Ajo që nuk më pëlqen tjetër, është fakti që gjatë kohës që unë mundova ta sfumoj, ngjyra pothuajse po zhdukej. Nëse do t'i vendosja një notë nga 1 deri tek 10, unë do t'i vendos një 5. Pas lapsit, unë do të vazhdoj me rimelin. Rimeli që unë kam përdorur është ky, Push Perfect. Këtë unë kam kohë që përdor gati 1 vit, ky është pothuajse në fund, kam mbaruar. Edhe unë për këtë rimelin, pa e vendosur akoma te qerpikët, do të them një po të madhe, më pëlqen shumë. Furça është shumë e mirë, është e trash dhe vjen e hollë në fillim, gjë që të lejon që ti ndash qerpikët. Edhe tek pjesa e poshtme e syrit është shumë i lehtë për të vendosur. Tani ky është duke mbaruar faktikisht, edhe nuk është se do ta bëj atë efektin siç do ta bënte një rimel i ri, por mua më pëlqen. Unë të rimelin po them e kam mbaruar, është pothuajse në fund, por do ta riblija pasi më pëlqen shumë. Atëherë, edhe me rimelin mbaruan, nuk është se vëmë rendo një diferencë të madhe tek syri, por thjesht një theksim i ngjyrës. Vazhdoj me qerpikët. Unë kam këto qerpikët e Wycon, mua më pëlqen shumë, sepse janë shumë natural gjatë kohës që i vendos tek në sy, dhe nuk dallohen shumë. Unë i kam përdorur, nuk është hera parë që i përdor. Ajo që bëj unë me qerpikët është që i ndaj në mes, nuk e vendos të gjithë qerpikun, por vendos vetëm gjysmën. Pra, unë vetëm pjesën, gjysmën e qerpikëve, do ta vendos, se pjesa jashtë e syrit. Nuk e vendos të gjithin, sepse në këtë mënyrë ka më të lehtë për t'i vendosur. Unë të përdor këtë ngjitësin e katrisit, më pëlqen shumë, këtë e gjeni tek Rossmann, është shumë i mirë. Tani do të shihemi pasi unë të mbaroj punën me vendosjen e qerpikëve. Tata, ja ku jemi dhe me vendosjen e qerpikëve mbarova. Si që vini re, qerpikët nuk dallohen shumë, por thjesht e theksojnë syrin dhe e bëjnë të duket akoma më bukur. Me këtë furçën që unë sfumova lapsin, do sfumoj pak të pjesën këtu poshtë të syrit. Tani do të vazhdoj me buzët. Unë kam dy lapsa, njëri me ngjyrën Red Martin edhe tjetri Palm View. Gjithashtu edhe lip glossët, të cilat janë e njëjta ngjyrë me lapsat. Unë po mendoj se me që syti kam pak a shumë si smoky eye, po mendoj që të vendosja këtë me ngjyrën Red Martin. Pasi do duket më mirë. Fidoj me konturin e buzëve. Si që shikoni, lapsat shkruajnë shumë mirë. Lapsi shkruajnë shumë mirë dhe është goxha i butë. Është kremoz i butë, unë e kam përdorur, kështë hera parë. Tani, vazhdoj me mbushim. Lapsi më pëlqen. Për lapsin lapsa do të thoja një po, pasi nuk është hera parë që unë i përdori, kam përdor edhe herë tjetër dhe më pëlqen shumë. Tani vazhdoj me liquid lipstick. Ky është mat. Bëjmë kujdes mos dalim nga konturët. Ngjyra shumë intense, përhapet lehtësisht edhe bëhet matë shumë shpejt. Për produktet e buzëve, unë do t'ja u sugjeroja pasi më pëlqen shumë të dy, si lapsi edhe lipstiku.
Atëherë, edhe me make-upin mbaruam. Ajo që do thoja unë për produktet të Wycom, që ka produkte që duhet i keni, ka produkte që nuk ja vlejnë. Unë thjesht flas për produktet që unë kam, sepse tek Wycom keni shumë dëshmëri produktesh. Unë shoh shpesh video me produktet të Wycom, të cilat i bëjnë youtuberat të tjerë. Edhe ka produkte që janë shumë të mira, ka dhe produkte që nuk ja vlejnë fare. Atëherë, fondatina nuk vlen, do nëse do t'i jepja një not nga njëshi dhere tek 10, do t'i jepja një 3. Korektori. E shikoni dhe vetë, nuk e dhja fare dritë fytyrës, nuk e ndryqoj fare zonën rrëth syve, thjesht bërë një trajtësim të ngjyrës e lëkurës. Edhe nëse do t'i jepja dhe këti një not nga njëshi dhere tek 10, gjithashtu një 3, njësoj si fondatina. I japin një ngjyrë të një trajtshme lëkurës, por nuk e mbulojnë fare, nuk kanë fare mbulim. Ajo që unë bërë nga fondatina, është që, si që thash edhe në fillim, dalohet shumë në lëkurë. Tek zona e hundës, këtu, ku unë bura dhe korektor, gjithashtu dalohet, ka krijuar atë krisjen. Tek syri korektori, po thuaj se nuk ka mbuluar fare, por e dalohen shumë. Por lëkurën dhe ndi të lehtë edhe të butë. Unë do të thosha një jo për këtë fondatinën. Për lapsin dhe produktin e vetëllove, i cili ishte 2-në-1, unë jam i disposë edhe jo, sepse ka gjëra që më pëlqejnë, por ka dhe gjërat e tjere që nuk më pëlqejnë. Më shumë jam për jo. Unë thash që nga 1-10, kësa jepja një notë 5. Më shumë më pëlqejnë produkti vetëllove dhe më pak produkti i syve. Për emailin unë jam një po, është shumë i mirë, unë po theme kam përdoru, kjo është duke mbaruar edhe nëse do t'i jepja një not nga njëshi dheri tek 10, unë po them një 8, është mirë, ja vlen, kjo produkt ja vlen. Pastaj, qërpikët, duke mi vetëm gjysmat e qërpikëve dhe qërpikët më pëlqejnë, janë shumë të mirë, mund t'i ripërdorni disa herë, një po për qërpikët, gjithashtu edhe për lapsin, edhe për produktin e buzëve, më pëlqejnë shumë, unë i kam përdorur dhe i përdor shpesh, për këto, nëse do t'i jepja një not nga 1-10, do t'i jepja një 10, pa dushim. Atëherë, ky është make-upi që unë realizova për sot, nuk e di çfarë mendimi keni për këto produkte, nëse keni provuar ndonjëra ose nëse jo, i dëgjua të gjithë mendimet e mia, është Evi. I dëgjua të gjithë mendimet e mia të sinqerta rreth produkteve, edhe çfarë mendoj unë për to. Shpresoj që video ju ketë pëlqyer, mos harroni të bëni një like dhe një subscribe në kanalin ton. Bashkë do shihemi në videon e radhës. Mirupafshim.